Atëherë Teodor, përshëndetje. Flasim pikërisht për gjendjen e mjerueshme në cilën ndodhet edhe Muzeu Etnografik I Thethit. Po, Eno, këtu parme ndodhet edhe Lidoni, përgjegjës sektori, cili do të na flasë pak më shumë rreth situatës që ndodhet në Muzeun e Thethit. Do të thënë që gjatë vizitës që padëm ne atje, u desh të prisnim për të hapur portën pasi ishte e kyçur. Kur hym brenda gjetëm një situatë që themi drejt nuk gjasonte as pak me një muze. Çfarë mund të na thoni për këtë? Atëherë, për sa I përket objektit të ish Muzeut Etnografik I Dugagjinit në fshatin Thethë, duhet të konsiderojmë faktin që ajo është një objekt një pronësi private. Në vitet 80 ai ka funksionuar si Muzeu Etnografik I zonës, por me problematikat lëvizjeve demografike të pas viteve 90, territori aty, banesat përreth, por edhe vetë pronarët e objektit janë larguar, duke sjellë edhe braktisjen e objektit, çka ka sjellë edhe fatkeqësisht edhe dëmtimin e tij duke I vjedhur të gjithë objektet etnografike që ekspozoheshin në këtë muze gjatë viteve 80 kur ai ka funksionuar si Muzeu Etnografik I Dugagjinit. Gjendja e objektit nuk është në formën e tij optimale. Dërët e këshkotër ka ndërhyrë në 2015 me një fond emergjense në lidhje me konsolidimin dhe konservimin e aspektit vernikular të objektit të kullës. Nërko, ne kemi parashikuar në hyrje edhe gjatë vitit 2021, është objekt që është futur në listën në objekteve të riskut, përsa I përket ndërhyrjes në qatin e ti, por edhe në pjesët elementet e interierit, elementet e drurit. Ndërsa përsa I përket muzealizimit, kjo është një problem në vete, për rikthimin e tij në një muze optimal dhe në një muze të konsiderueshëm pra për turistët në zonë, duhet një bashkëpunim mes ministrisë, pushtetit lokal vendor, komunitetit përreth për të bërë plotësimin e objekteve, plotësimin e stendave dhe funksionimin normal të këtij objekti si një muze I zonës. Okay, ju thatë që ka pasur një rekonstruksion, por për hir të vërtetës nga ajo që pam atje ishte vetëm disa suadime të lehta në mure dhe situata ishte te shqetësuese. Duhet një fond më I madh, si një pyetje tjetër, duhet të ketë në atë muze një person I cili të njohë turistët, pasi ai muze identifikon një numër shumë gjerë banorësh dhe zonësh, gjithë tregun e Dugagjinit. Atëherë, për sa I përket ndërhyrjeve që drejtë të këshkotër ka bërë, duhet të kemi parasysh që institucionet janë në territor kryesisht rajonal, duke patur një listë të madhe monumentesh, dhe ne bëjmë një shpërndarje pak a shumë të barabartë të ndërhyrjeve në të gjithë monumentet. Theksojmë që drejtë të këshkotër ka në varësi të saj dhe në administrim pra mbi 260 monumente, dhe është e vështirë që ne të fokusohemi vetëm te një ose dy monumente, duhet të bëjmë një shpërndarje të fondeve dhe ndërhyrjeve vit pas viti në pothuajse në të gjithë këto monumente. Në 2015 është bërë një ndërhyrje emergjence, ndërsa në 2021 ndërhyrja do konsistojë në qeramosin e qatis dhe në elementet e drurit, pra do ketë një ndërhyrje me një shumë më të konsiderueshme. E qartë.